It is powerful. Where is she? What did you do to her? No! Propasti nam žurku. I know you wake up every morning wishing it was a bad dream. No! No! Ponovo. Tell me what I want to know. And I'll leave you alone. Si se vrat. Si vosta. De le shoha go. At ka hupa. Jo beraj taj. Taj on ta zatinal se. Dhe qafuret edhe krejt edhe kom lën kesën në koridor. Mo në kesë të kom qytë bërdo. Në spadika, këtore. Këtore t'i koma. Dhe që është në rejma. On ima 15 godina, on e duki që dëgës. Dokumente? Nema ju ismë dhjo së malë.